kur ishin me pushime në prill, erdhën Nipi dhe Mbesa. Njëri 8 vjeç, nga Belgjika. Njëri 8 vjeç, njëri 9 vjeç. Nipi kishte parë në shkollë, kishte shpjeguar mësuesi shumë mirë për arkeologjinë, e më thotë, nëna thotë, unë do bëhem arkeolog. Kurse Mbesa, 9 vjeç, i tha, unë do bëhem veterinere, sepse kam shumë qef kafshë, dhe ka një qen falkon, e ka shumë të bukur në shtëpi, e tjerë. Edhe, e mirë, tash unë mirë është që të bësh doktoresh, se ka dhe para. Edhe Nipi ti tash shiko, dhe ti tash mirë është që të, tash unë të ndrosh këtaj. Basi kaluan 3-4 muaj dhe vim me pushimin verë, dhe donin të shëtisin, donin të shkoni dhe në jug, ande këte, e shikoni që kishe shpenzime. E tash unë tani mblidhe një mëndjen, qëfar do të bësh të zëmëri, tash unë Nipi? Tha, unë do bëjmë avokat, tha. Po ti zëmëra, unë do bëjmë doktoreshtë. Që që pas ka dikim dhe gjysja. Do mos dhe.